Inspektorati Shtetror për Bujqësi e lumton cilësinë e prodhimeve bujqësore në rajonet e vërshuara për shkak të supozimit për kontaminimin e tyre. Siç informojnë nga inspektorati, 5 ekipet e inspektorëve bujqësor dhe fitosanitar prej sot kryen kontrollet në terren, ku do të merren kampione për analiza në laboratoret e Fakultetit të Veterinarisë, i cili mundsoj analiza falas. Krahas kësaj, edhe një ekip inspektorati do të jetë vazhdimisht i pranishëm në pikën qendrore në Stajkovc, ku prodhuesit do të mundet të konsultohen me ata. Drejtori i Inspektoratit Shtetror për Bujqësi Cvetan Trifunovski apelon tek qytetarët të cilët kanë kultivuar prodhime bujqësore të mos bëjnë shitje, si dhe tek blerësit të mos blejnë prodhime nga ky rajon derisa nuk konfirmohet siguria. Aktivitetet e Inspektoratit Shtetror për Bujqësi janë në koordinim me Agjencinë për Ushqim dhe Veterinari.